Përshëndetje miqtë të Klan Kosovës, mirë se ardhët në edicionin special të natës së sotme. Do të jemi bashkë për rreth 80 minuta, do të cilim të kjo informacionet rreth zhvillimeve të fundit në vend. Do të kemi vetëm pas pak një intervist me kryetarin e komunës së Skënderajt, Bekim Jasharin, me të do flasim për situatën me pandemin në këtë qytet. Ndërkohë gjithashtu, do të bisedohet dhe do të shohim drejt për drejt nga vendi ngjarës se si është dekoruar sheshi i qytetit dhe ka marrë ngjyrat kuq e zi. Derisa do flasim edhe për politikë, në veçanti për çështjen e presidentit. Për politikën dhe për presidentin. Dhe aktualitete tjera do flasim me deputetën e PDK-s Blerta Deliu Kodra, e cila do t'jetë me mua në studio. Ndërkohë do të flasim edhe me Plorat Cediun, nga Oda e Mjekve të Kosovës, për dekorimin e disa mjekve të vdekur nga COVID-19 që sot pasdite e ka bërë ushtruesja detyrës së presidentit vendit. Do të ketë edhe shumë informacione tjera, disa nga cilat po i veqoj në vazhdim. Kryeministri Abdullah Hoti e paralajmëroi sot një pako të ri në vlerë prej 182 milion eurosh. Ky fond që ky e kërkoi nga Këshilli Kombëtar për Ekonomi dhe Investime parashihet të ndihmojë sektorit privat. Një faqe interneti është hapur paralelisht me atë të Ministrisë së Arsimit, emri i saj është po ashtu e-klasa, veçse ka dallim në radhitjen e shkronjave, derisa brenda përveç materialeve mësimore ka edhe të tilla nga politika. Një balon që ishte sjell nga një pilot francez i dhurat për pejën u dosh mbrëm nga persona të panjohur, paraprakisht pati një fushat kundër ngjyrave të saj, e donatori sipas kryetarit të komunës është zemruar shumë me këtë veprim. Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka dekoruar post mortem me medalje prezidenciale të meritave të gjithë punonësit shëndetësor që në krye të detyrës kanë humbur jetën nga koronavirusi. Ajo tha se ata e dhanë edhe frymën e fundit duke u shërbyer pacientëve të tyre, prandaj meritojnë që të nderohen. Kontributi i tyre duke dhënë edhe jetën vetëm e vetëm për të shërbyer pacientëve, duke respektuar betimin e Hipokratit deri në frymën e fundit, meriton të nderohet nga të gjithë ne, ka shkruar Osmani në Facebook. Ceremonia e ndarjes së dekoratave do të organizohet së shpejti në presidencë, në pranitë të familjarëve, ndërkaq lista e të dekoruarve do të përditësohet konform informatave që i marrin nga institucionet përgjegjëse, thuhet kështu në shkrimin e Osmanit. Por këtë çështje dhe propozita në cilën aktualisht ndodhen mjekët e Kosovës, do të flasim me Plorat Cediun nga Oda e Mjekëve të Kosovës. Zotë Cediu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma juve. Fillimisht, si e pranuat këtë informatën e ushtruesës së detyrës së presidentes së vendit për dekorimin e gjithë mjekëve që kanë humbur jetën e tyre në luftën ose duke qenë në vijën e parë të frontit në luftën me COVID-19? Po, kjo ishte një lajmë i mirë, jo i befasueshëm për neve si organizatë, sepse ne kemi pas koordinim këtyre ditëve me zyrën e presidencës. Kështu që ne kemi prit një gjotil një iniciativë shumë e mirë, edhe unë mendoj që spaku kjo është, ajo, apo mund të themi lirisht se kjo është një shprehje e mbështetjes më të madhe që mund të jepen mjekëve dhe përgjithësi punëtorëve shëndetësorë në këtë luftë me pandeminë. Ndërkohë, si është gjendja shëndetësore në përgjithësi e mjekëve, zotë Cediu, a ka shumë të infektuar me COVID-19? Po, që nga fillimi i pandemisë, ne numërojmë mbi 750 mjekë të cilët janë infektuar. Është shumë e vërtetë se këto 3 javë të fundit ka qenë numëri më i rritur, do të thonë ka qenë proporcional edhe me atë të popullatës, rritjes së infektimeve të popullatës. Dhe në këtë moment, do të thonë sipas informatave të fundit të ditës së djeve, ne kemi mbi 70 mjek të cilët janë të izoluar. Ky është numër goxha i madh, dhe duke pas parasysh se edhe një pjesë e tyre të cilët kanë qenë të infektuar, po ende nuk janë plotësisht të shëruar për punë aktive, ky numër më rrinë mbi 100 dhe është një handicap i madhë. Dhe kur të kemë parasysh plus që shumica e tyne janë në vërtet të frontit të parë, për kundër që nuk ka më frontit të parë apo dyta, por ata të cilët direkt mirën me shërimin e pacientve me COVID në nivellet e ndryshme, qoftë ato në klinika të infektivës apo ato të
në klinike, në raportet spitale rajonale, mos të jarrojmë edhe ata, po edhe ata të cilët janë në intensive, ku janë shumica prej mjekve ton janë anesteziolog dhe të cilët edhe ata janë në numër të madh të infektuar. Mm. Pra kjo është një handicap në gjithë këtë luftë. Apo paraqet, zotë Sidiu, pengesa në kuptimin e funksionalizimit të gjitha qendrave në klinikën universitare të Kosovës, a mund të ketë të lashe në trajtimin e pacientëve pikrisht për shkak të mungesës së stafit? Po, dëgjoni, do krahte e vetë ÇKUK-s në këtë rast janë spitalet rajonale dhe ne kemi ditë që nga fillimi se këta janë krahte dop për shkak të mungesës në numër të specialistëve të lëmive të cilat do duhet të mirën me këtë luftë, prandaj edhe është mbi ngarkesë qendra klinike universitare. Ndërkohë sa jeni të kënaqur aktualisht me trajtimin që po bën shteti në raport me mjekët? Lënë shumë për të dëshiruar. Nuk mund të themi si gjithë gjë është në regull, por nëse konsiderojmë në pozitët e cilin është vetë qeveria Kosovës, atëherë mund të pranohet që është një trajtim fair, por u mendoj se gabimet e mëdha në nivel të qeverisë, do të thotë të atyre teknokratëve të cilët janë marrë, s'flas për nivelin politik, po të teknokratëve të cilët janë marrë me organizimin apo rrjedhin e menaxhimit të pacientave, është hub një kohë e artë të asoj të ati armë pushimi me virusin gjatë muajve të shtatorit, dhja 6 javdit, dhe nuk është përbohë një përgaditje e mirë fillt, ashtu siq edhe është pritë se do të ndodhë kjo qka është duke ndodhë gjatë 6 javve të fundit. Ndërkohë, jo të gjithë mjekët, në fakt e kam shtypin që asnjëri nga mjekët nuk i ka marë shtesat e premtuara nga qeveria për muajin shtator, zotë Sidiu, a është kështu? Po, është e vërtet, do thotë edhe kjo të regon për mos organizim të mirë fillt, sepse që nga aprovimi ligjit për luftën ndaj pandemisë COVID, atëherë është dashtë të fillojnë që atëherë përgaditjet domon logistike që punëtorët në sorti kënë që nga shtatori paga të të rritet apo ato shtesat në rrezikshmëri. Dhe shojmë ne që edhe shtatori është ka shkon, dhe tetori shkojt vërtet, edhe nëndori është veqen në përfundim, dhe me të shpresojmë hajtë para viti 3 të marim edhe ato, po kjo është jo serioze. Apo i demotivojnë në punën e tyre Mantelbardhët kjo situatë, zotë Sidiu? Jo, të themë me të vërtet se jo, është një dëshprim, po jo të demotivim për punën. Kolekton punëtor tjeshtë në nëcor, do të kryim punën pavarësisht këtyne qalimeve në përmbushjen e premtive të qeverisë, por se nuk ndikon në demotivim, sepse ne jemi përkushtuar ndaj pacientit dhe jo pa tjetër se çka do të na sjellë baba dimri. Faleminderit shumë, zotë Sidiu, për gjithë këto informata që dhatë për ne dhe shikuesit. Mirësevgjetje, faleminderit juve për gjithë punën që po bëni. Faleminderit. Ndërkohë, nga virusi COVID-19, fatkeqësisht gjatë ditës së sotme, ose më saktë në 24 orëshën e fundit, në vend kanë humbur jetën 13 persona. Dhe kjo është bërë ditur në raportin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, sipas cilve edhe 609 persona kanë rezultuar pozitiv nga 1590 testime sa janë bërë gjithsejt. Ndërkohë janë shëruar 350 veta, aktualisht numri rasteve aktive me koronavirus në Kosovë është 12864. Nga këta të infektuar që ishin gjithsejt 609, 19 janë nga komuna e Skënderajt. Për këto, por edhe për dekorimin e sheshit që është bërë atje, si kurse edhe për zhvillim e politike në vend, do të flasim me kryetarin Bekim Jashari. Rina Mujko është atje dhe do të na sjellë në vazhdim intervistën me kryetarin e komunës. Mirëmbrëma Rina, po e kaloj linjën të kjutani. Mirëmbrëma Naila, atëherë siç po shihet, lajmërohemi nga Skënderaj, një vend i zbrazët dhe kogja pa atmosferë për shkak të masave të reja kundër pandemisë, mirë po pak atmosferë po japin ngjyrat kuqeze dhe kaltër që janë vendosur, do të thotë, këto flamujt për ndër të festave të nëntore që do të kemi, do të thotë, vetëm pas pak ditësh. Për këtë temë dhe aktivitetet që do t'i zhvilloj komuna Skënderaj
për 28 nëntorin, si dhe tema tjera të aktualitetit politik. Do të flasim më një herë tani me kryetarin e kësaj komune, zotin Bekim Jashari, të cilin e falenderoj shumë për kohën që ka gjetur të jetë bashkë me neve sonte. Zoti Jashari, keni vendosur që sheshet të mos zbukurohen për festat e fundvitit për shkak të pandemisë, por ka nisur aktivitetet për nder të 28 nëntorit dhe festave tjera. A kanë kushtuar shtrejt flamujt ose aktivitetet tjera që do t'i përgatisin dhe cilat në fakt do t'jen këto ngjarje që do t'i kemi për 28 nëntorin? S'pari mi mra ma mirë se këne arë në Skënderin. Dhe flamujt s'kan kushtuar si cent, sepse janë nga vitet e kaluara që i kemi ruajtur. Dhe në depo, punëtorët e drejtorisë kulturës i kanë vendosë, kemi zbukuru sepse neve do të kemi komandantin legendar këtu që ka ditë lindjen në 28 nëntor, kemi daljen në skenë të ushtrisë qirimtare të Kosovës dhe gjithashtu që është dita e flamurit, do të ditë lindje e flamurit të në komtar dhe që neve kemi një aktivitet në gjeshu gjatë gjithë ditës e 28 nëntorit ku do shpallim edhe dy personalitetet të shquara qytetarë në deri të Skënderajt, humanistin tashmët një orë, komtarisht Halil Kastratin, do të liderin apo dritusin e shoqatës jetimat e Balkanit dhe kampionin e buksit Ruben Hagje Krasnicin. Dhe do të ketë musafir të ndryshëm, do të familjeve me meritore të komunës son, komandant të ushtrisë qërimtarë Kosovës, që situatën cilën jemi ne si Kosovë tash, momentalisht, kemi nevojë me qenë sa më të bashkuar dhe të unifikuar më zveti, a pak të përqarë. Po shohim se dita shtunë do t'jetë gojë e ngjeshur. Nëse mund të na tregoni pak aktivitetet që ka planifikuar komuna që nga mëngjesi deri në darkë. Ne do fillojmë këtu. Pranë shtatorës së komandant legendar me ndërime në orën 9. Në orën 9:20 do vazhdojmë në kompleksin memorial Adem Jashari, ku do kemi edhe musafir tjerë, si nga ajri, si nga tuka, për të bërë homazhe bashkarisht me ta. Pastaj do vazhdojmë në kompleksin memorial Tuçëkës në Marinë dhe në orën 10 në shtëpinë e kulturës Hasan Prishtina do mbajmë seancën solemne për ditën e flamurit, do 28 nëntorin dhe do nderojmë do dy personalitetet qytetarë deri, do vazhdojmë pastaj në ora 1:30 me pritjen e biciklistëve, në ora 2 pas drekës kemi do të dramën, shfaqjen e dramës Lahuta Malsis. Ashtë edhe një aktivitet që unë do marë pjesë vetëm unë si Bekim do të nga komuna në Prizren, ku do të bëhet zbulimi shtatorës se komandanti legendar në qendrë tregtare Abi Qershia. Me qenë se do të ketë gojë shumë aktivitete dhe jemi në kohë pandemie, a janë marrë të gjitha masat që të respektohen në fakt, të gjitha masat e qeverisë që të kalojnë pak edhe të kjo tema e pandemisë në komunën e Skënderajt? Si po menaxhohet, do të thotë jo vetëm gjatë ditës së shtunë, po si është gjendja me pandeminë në përgjithësi në këtë komunë? Do të masat i kemi marrë të gjitha, është duke u menaxhuar mirë deri më tani, fal bashkëpunimit mirë do të mes inspektoriatit të komunës dhe policisë, dhe duke i falenderu Mantel Bardhe, do të qenë nga dita e parë, do të 12 marsi i këti viti, qenë duke bo një punë të jashtëzakonshme, do të që nuk po lodhen asë njëherë, dhe qytetarët janë duke respektu, do të edhe pse numri është rritë gojgja shumë, do të i të prekurve, ka shkuë aty dikon të 140, do të që i kemi aktivë, tash jemi në zonën e mesme, do të Portokallët, si komunë, se deni me para do dite kemi qenë në zonën e gjelbër, po shpresoj që mos... Ashtë shërcuese, sepse për çdo ditë po ka rritje më shumë, po jo vetëm komunën tonë, do të në Velveni si shtetë, po kemi rritje për çdo ditë më shumë në për gjitha komunat, po shpresoj që sa më shpejt të mbrim vakcina edhe në shtetin tonë dhe të fillojmë të normalizojmë jetën, sepse më të vërtet i ka ngulfat të gjitha bizneset, do të ashtë shumë e randë dhe shqetsuse, kur del
në për rrugët e qytetit dhe sheshet dhe nuk shef askan thot, spratë që thandej. Kryetar, përmendët që keni afërsisht 140 raste aktive me COVID-19, sa ka qenë komuna përkrase ndaj rasteve, të ndaj personave që janë prekur nga kjo sëmundje, po edhe ndaj stafit mjekësor që është vazhdimisht në kryetë të tyre? Qëfar do që është nevojitur dhe kërkuar, do të nga që keme feja, do të nga stafi mjekësor këtu, ju kemi ndalë ndim edhe me pak ushqimori, jemi vazhdimisht duke ju dalë ndim atyre që ka nevoj, dhe është, thashë edhe në fillim, bashkëpunim shumë i ngushtë, do të këto komunë, do të shëndetësi dhe policia, do të tri këto institucione janë një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, kemi edhe shtabin emergjent, do të javën që shkoj kemi mbajt, do të dhe gjithë shka është deri me tani në kontrol, do të rastet nuk janë, këta që jenë të infektuar, do të jenë duke përbalu, nuk kanë në shqetësim serios nga ta, të pak të ndërime tani. Një këshore, dhe risa shojmë situatën, do të atmosferën për festat e nëntorit, disa prej ish figurave kryesore të ushtris lirimtare aktualisht janë në Hag, rrëdhim ish vendi kam betur edhe pa president. Si është puna me politikën, si pas jush, a janë të unifikuara mjaftueshëm partit politike, sa i përket zgjedhjes së presidentit, apo mendoni se vendi duhet shkoj me domos në zgjedhje që të kemi pas edhe një president të ri? Do të si shtetë si Kosovë, që nga pas lufta nuk kemi qenë. Men krizme të thellë, qoftë politike, qoftë ekonomike, por qoftë edhe nëse më lejohet, thojza vëllezërore, si vëllezër, si popull, si shqiptar që jemi këto. Do të nuk janë të unifikuar, neve vazhdimisht, do të këtë rast, këtë moment, shfrytëzoj rastin, do të si antari, familjes jashtarit, ju bëj ftesë, apel të gjithë spektrit politik, liderëve tonë politik, që t'jenë më të matur, më të kujdeshëm dhe në citatën që lënë jemi, sepse nuk mendoj që zgjidhjet, nuk mendoj që zgjidhjet do ne zgjidhin problemin e postit e presidentit. Prap, mendoj që edhe pas zgjidhjem, prap do jemi në situatën e njëjtë, që ose nuk kanë konsensus dhe marveshje më zvete, prap do t'jemi në situatën e njëjtë që nuk do mund të zgjidhim presidentin, po shpresoj që gjejnë gjuhën e përbashkët dhe të zgjidhin. Kemi disa emra zoti Jashari që po qarkullojnë edhe disa persona që janë vetë shpallur të thotë si kandidat për president. Në këtë rast edhe zotin Haradinaj krijon e AK-s. Sipas jush, është ai njeriu i duhur për president apo ndonjëri nga persona të tjerë që deri tani është folur publikisht? Unë nuk du të paraqyjoj për askënd deri më tani. Do të është parlamenti, do deputetet, ata të cilët e kanë këtë përgjegjësi për ta votuar. Shpresoj që ta gjejnë personin i cili unifikon dhe bashkon, do të dhe përfaqëson shtetin ton në arenën ndërkombëtare ashtu siç duhet. Kur jemi të unifikime, gjatë kohë sa është votuar qeveria hote, kemi pasur disa propozime prej njërit prej subjekteve politike, që ka thënë se Murat Jashari do të ishte figura unifikuese për president. Cilë është mendimi juaj për këtë dhe a ju ka kontaktuar edhe juve si familje, ndo njëre prej subjekteve politike lidhur me këtë tim? Në situatën që lënë jemi tani, nga dërhej që presidentit thotë që deri më sëtë nuk ka asnjë kontakt nga asnjë subjekt politik apo lider politik, qoftë me Muratin, qoftë me mua, apo dikant të familjes tonë, për këtë temë është fjalla, do të për punën kandidatin e presidentit. Do të, anë e kam thonë edhe një mendim tjetër, një antarë të gjallë të familjes Jashari, do të nuk është që i frigohemi përgjësive vendimare në momentet të caktuara, sepse kemi të regu edhe në kaluarën që dim dhe mundemi të kontribuojmë kur ka nevojë vendi. Dhe unë besoj që në qoftë se veç vjen deri në atë pikë që i gjithë spektri politik dakordohen dhe kanë konsensus që propozojnë një kandidat konsensual nga familja jonë apo kur të qoftë tjetër, unë besoj që do marrin. Jo, a keni ndonjë emër konkret, po sa që më për këtë post? Nuk kam dot dhe edhe po ta kisha nuk do t'a japësha, sepse
nuk du të imponoj dhe nuk du të bëj polemika në portale, në mediume ndryshme. Familia e Shari tha këtë ose atë, do të ata kanë për detyrë dhe obligim. Do të gjitha partitë politike që janë në parlament, do të që përfaqësohen, ta zgjedhin një kandidat dhe ta votojnë, sepse vendi duhet ketë institucionet, sepse është derë shumë gjakë, është derë shumë mund, ka vujtë shumë këj popull për mi pas institucionet e veta dhe në kemë nevojë dhe duhet i kemi. Me qenë se asë njëri prej subjekteve politike nuk ju ka kontaktuar të paktën, si që thatë ju nga tek periudha e fundit, është përmendur emri Murat Jasharit pakës më herët. A e shini këtë si përdorim të emrit për qëllime politike, elektoralet, me qenë se po përmendet emri familjes Jashari vetëm në kohë kur vendi kalonë për krizat temi ashtu politike, apo është thjeshtë natyrshëm? Për fat keq, do të është përdor, apo është cituar, do të familja e Shari vetëm kur kanë pas nevoj, qoftë zgjedhje gjatë fushata o zgjedhore, qoftë në situata, do të vështira kur kanë qenë, që thëmë gjë popullore, shlirë, rahat, pane i të lashe, do të kanë arrua dhe ma ardhë në vizitë, se lere më diçka ma shumë, e thamë me shumë keqardhje, po është realitetë. Kështu që mendoj që ndoshta disa nga individ mund të thurën edhe me qëllime më të mirë të mund shumë. Do të apostrofujnë emrin e Muratit, apo kujtë do të qoftë tjetër. Po jo personalisht, a do të pranoni të bëheshit president, nëse do t'ju propozonin? Unë nuk do jepë përgjigje tani, do të jepë përgjigjen pasi në qoftë se vishë diçka dele e vërtet. Do të atëherë, për derisa nuk ka diçka konkrete, nuk do ja përgjigje, sepse nuk dua t'ja imponoj asë në... Unë e kam të regun 2017 që jam i gatshëm me marë përgjësi, e thashtë dhe maherët, do të kur komunën tonë do të patë shumë të lashe për kandidatin për kryetar komunën dhe me kërkes të subjektit matë malë këtu të PDK-s dhe shëqëris civile qytetarve do të une kandidova si pavarë dhe ja ku jam tani, që do kandidoj edhe vitin e ardhshëm kësme. Faleminderit shumë për kohën, zotë Jashari. Faleminderit juve, shëndet e gjithë. Naile Kaçkeshëm nga Skëndera i Sonta. Faleminderit shumë Rina ty dhe mysafirit tonë, në këtë rast kryetarit të komunës Skënderajt për gjithë këto përgjigje që dha. Ndërkohë po për çështjen e presidentit, për cilën në pjesën e fundit u diskutua në këtë studio të hapur, ta quaj kështu kushtimisht, është folur sot edhe në studiot e mbyllura të Klan Kosovës, më konkretisht në emisionin Rubikon. Publicisti Veton Suroj ka dhënë një mendim të tij se si e çka duhet bëhet me presidentin. E ndjekim në vazhdim. Para se të mendojmë për kandidatura, duhet të mendojmë për procesin. Ekzistojnë vetëm dy procese. Procesi i zgjerimit të koalicionit dhe sigurimit të votave të mjaftueshme për këdo që të zgjidhet, ose zgjedhjet dhe pastaj prapë sigurimi i votave të mjaftueshme dhe një procesi të ndërlikuar në të cilin duhet jenë prezent 80 antarë të kuvendit. Pra, prioritet është procesi. E kush duhet të bëj ftesën, ju pyet edhe më herët. A duhet Abdulla Hoti, a duhet ta tre që janë koalicion qeverisës, a duhet kërkoj zoti Kurti, PDK-ja? Po është vështirë që opozita të kërkoj, dhe më thonë, opozita duhet jetë eftuara në këto çështje. Unë me sa kam kuptuar nga opozita, disa herë janë prononcuar për shumë raste PDK-ja në veçanti, së është e gatshme të bashkëpunoj për ligjin, për rrimë këmbje, për këto, për çështje të tjera, edhe nuk kam parë që kanë marrë ftesë. Ndërkohë, lideri i LDK-s, Isa Mustafa, ka thënë gjatë ditës sotme se çështja e presidentit duhet të zgjidhet shpejt dhe pa shkuar në zgjedhje. Komentet ai bëri pas një takimi që pati në ndërtesën e kuvendit. Zgjedhjet nuk janë opsion. Kështu po mendon kreu i LDK-s Isa Mustafa. Ky thot se zgjidhja për postën e presidentit do të gjendet përmes dialogut. Mustafa këtë gjë e bëri të ditur gjatë takimit të sotëm që pati në kuvend me deputetet e komuniteteve nga 6 plus për të cilët tha se do të koordinohen që të konsolidohen prap si grup parlamentar pas shpërbërjes së djeshme. Pas një javën tjetër ose pak më vonë të ulemi,
të organizojmë një tryezë për bashkët me subjektet politike parlamentare, me ata që janë gatshëm të marrin pjesë, edhe të bëjmë përpjekje të gjejmë një zgjidhje, e cila sipas opinionit tonë është më mirë të gjendet tani se sa të shkojmë zgjedhje. I pyetur se a është rrequr nga gara për president, partneri koalicionit Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, Mustafa tha se nuk di gjë. Nuk ka mund përgjigje, sepse është çështje dhe zotit Haradinaj dhe AK-s. Ndonëse Mustafa nuk ka përgjigje, është kryetari deçanit Bashkim Ramosaj, ai që thot se Haradinaj është i vetmi person i denjë për pozitën e presidentit të Kosovës. Kosova ka shumë interes që Ramushi të jetë president dhe të përfarsoj për shkak nivelit përfarsimit, për shkak të seriozitetit tinaj. Si pas Ramosajt, Haradinaj asnjëherë nuk mund të marrë vendime të gabuara për Kosovën. Deputetja, njëherësh antarja e Kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, Blerta Deliu Kodra, është sonte me mua në studio. Mirëmbrëma, zonja Deliu Kodra, të dy mbiamrat, po të thonë. Mirëmbrëma, Anajle, faleminderit për ftesën. Mirëseir dhe faleminderit shumë për prezencën. Do të flasim për çështjen e presidentit, natyrshëm edhe pashmangshëm. Si e vlerësoni këtë ftesën që lideri i LDK-s, Isa Mustafa, u bëri gjitha partive politike ose grupeve parlamentare më saktë gjatë ditës sotme për ta zgjidhur çështjen e presidentit pa shkuar në zgjidhje? E po ashtu diku në media si informat, ne nuk kemi marrë asgjë zyrtarisht, nuk ka ndonjë ftesë zyrtare Partia Demokratike e Kosovës sa i përket ftesës së zotit Mustafa lidhur me takimin e liderve. Por besoj që do të qartësohet kjo çështje sapo ta kemi ftesën zyrtare, sepse e gjitha çfarë kemi marrë gjatë asaj kohe kanë qenë deklarimet në media që i kemi pa. Dhe sapo ta kemi një qartësi, ne do ta japim gjithsesi edhe përgjigjen tonë. Dua të them në radhë parë që Partia Demokratike e Kosovës në vazhdimsi, edhe gjatë kohës sa ka qenë në pozitë, por edhe gjatë kësaj kohës fundit, natyrisht ne kemi thirrur gjithmonë që të ketë një dakordësi, sidomos për tema të cilat janë tema me interes nacional, dhe është interes i vendit që për çështje të rëndësishme siç janë pozitat kushtetuese të ketë një qartësi. Në radhë pa një qartësi tek partneret e koalicionit cilët duhet ta thonë qëndrimin e tyre sa i përket këti pozicioni e pastaj natyrisht edhe përfasues të forcave politike në parlament. Apo ekziston kjo qartësi? A e kanë këtë qartësi partnerët e koalicionit? Nuk e kemi dëgjuar deri tash, e gjithë çfarë kemi parë gjatë kësaj kohe, natyrisht Kosova ka hyrë në një rreth vicioz, sidomos sa i përket kësaj çështje, sepse kemi dëgjuar shumë deklarime, qëndrime të përfaqësuesve politik, por nuk e kemi pasur këtë qartësi nga ata të cilët kanë marrë përgjegjësi për të udhëhequr me vendin, nuk e kanë thënë qëndrimin e tyre për këtë pozicion të rëndësishëm kushtetues që vendit mos ketë një ushtrues detyre, por të arrijë që ta ketë edhe pozicionin e rëndësishëm kushtetues që është presidenti i vendit. E qartë, a është PDK-ja gatshme që të shkojë në një takim stil në rast se ftesa bëhet zyrtare dhe nuk bëhet kështu thjesht nëpër media nga ana e LDK-s? Besoj që shpejt do ta kemi edhe takimin e kryesisë dhe do ta kemi edhe qendrimin ton. Do ta ketë një qendrim Partia Demokratike e Kosovës lidhur me ftesën e zotit Mustafa dhe sapo ta kemi qendrimin ne do të deklarohemi në parim, po besoj e keni diskutuar brenda subjektit tuaj politik se si e shihni të ardhmën e këtij rreth vicioz që e quajtë? Është diskutuar, natyrisht është diskutuar sepse jemi të vetëdijshëm për këtë proces, jemi të vetëdijshëm për rëndësin e këti pozicioni, jemi të vedishëm për aspektin që vendi nuk duhet të ketë një vakum institucional, sidomos sa i përket kësaj pozitit të rëndësishme, sidomos në rrethonat në cilat aktualisht po kalon Kosova, shumë e rëndësishme për stabilitetin e vendit, për institucionet e Republikës e Kosovës, që ky vend të mos jetë, do të pozita e presidentit, të qartësohet dhe të kemi dakordësi sa i përket këti pozicionit të rëndësishëm pushtetues. Ndërkohë e pam bashkë intervistën me kreun e Skënderajt, Bekim Jasharin, a i tha që familja ti latë në kuptohet që janë të gatshëm të marrin një përgjegjësi të tillë, duke thënë se ne nuk kemi refuzuar as njëherë të marrin përgjegjësi në të mirë të shtetit, kështu paka shumë. A do ta përkrahnit ju një kandidem eventual të ndonjërit prej antarëve të familjes Jashari? Në ajre gjitha e çfarë dua të them është që në Partinë Demokratike të Kosovës kemi shumë emra të rëndësishëm, figura të spikuatura të cilat
kanë pasur një rol të rëndësishëm në gjatë këtyre viteve të fundit në rrugtimin e Kosovës si shtet. Dhe ajo çfarë e kemi thënë, në vazhdimsi është që për këtë pozicion të rëndësishëm duhet të ketë një qartësi, duhet të ketë një dakordsi dhe për ne si subjekt politik është rëndësishëm që ky pozicion natyrisht të ketë një person i cili paraqet në ratë të parë, merr mbështetjen e forcave parlamentare në parlament dhe paraqet edhe them një farë konsensusit përgjithshëm të, jo vetëm të forcave politike, por edhe të shoqërisë, dhe konsideroj që Partia Demokratike e Kosovës ka shumë emra, ka shumë figura të spikatura, të cilat mund të bartin këtë pozitë rëndësishme. A, po thani që nuk i ka këtu veti Bekim Jashari, për shumë absolutisht nuk e thash, unë respektoj vullnetin e lirë të secilit, gjitha tyre cilët kanë shprehur vullnet që ta kenë këtë pozicion, por konsideroj që për një pozicion kushtetues të tillë, nevojitet që të ketë një qartësi dhe një koordinim ndërmjet forcave politike në mënyrë që të arrijen të mirën votat në parlament dhe të arrijë që të finalizohet si proces. Po, ai bie që i jepet përparësi më parë në këtë rast pjesëtarëve të PDK-s, që janë anëtarë, apo që s'mund dilet jashtë partisë dhe nuk mund të plotësoj këto kritere të quaj kushtimisht që po i kërkam PDK-ja? Jo, ne konsiderojmë që ndërvit e natyrisht pavarësisht faktit që kemi dalë fituos në zgjedhje, kemi bërë kompromise duke parë gjithmonë të rëndësishëm interesin e vendit dhe duke mos lejuar që Kosova në pafundësi të ketë vakum institucional, kemi përkrahur kandidatura të kryeministrave në dy palë zgjedhjeve, në dy palë zgjedhje të cilat janë mbajtur dhe konsiderojmë që natyrisht edhe zëri i Partisë Demokratike të Kosovës duhet të jetë zë i cili natyrisht duhet të përfshihet në këtë diskutim dhe të ketë një qartësi, po e them përderisa s'ka një qartësi ndërmjet partnerëve të koalicionit, natyrisht edhe për ne është totalisht e paqartë si proces se si do të shkojë. E qartë, kush janë emrat që i menduat? Nuk e kisha fjalën për emrat përveç që mendoj që janë një listë gjatë e personaliteteve të shquara që i kemi në kuadër të Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk fola asesi për emrat përveç, sepse nuk e kemi diskutuar brenda partisë për ndonjë emër. Por personalisht zonja Deliu Kodra kush do të ishte më i pranueshëm? Mos përmendur edhe Flora Qitaku publikisht. Nuk e mendoj Naile që është çështje vullnetit tim ose dëshirës time zgjedhja presidenti. Mendoj që duhet të jetë një kompromis pak më i gjerë se sa dëshirat apo egot personale që kemi pasur. Kush do të ishte i pranueshëm? Nuk do të isha alçuar asnjëherë. Mendoj që çështjet e tilla që janë me interes jetik për vendin meritojnë një debat më të strukturuar dhe natyrisht një konsensus më gjerë të forcave politike dhe të shoqërisë të përfaqësoj disa vlera të rëndësishme për të marrë mbështetjen parlamentare. A i përfaqëson këto vlera Ramush Haradinaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, i cili tashmë e ka shpallur në një farë mënyrë kandidaturën e tij? Unë prapo e them që ne respektojmë vullnetin e secilit, edhe zotit Haradinaj për të shpallur kandidaturën e tij, por edhe për zotin Haradinaj duhet të ketë qartësi se cila do të jetë mbështetja forcave politike lidhur me kandidaturën e tij, nëse do të arrijë që të marrë votat në parlament, cila është mbështetja që e ka zoti Haradinaj nga forcat tjera politike brenda parlamentit në mënyrë që të finalizohet si proces. Një intervistë që ka dhënë sonte vetë zoti Haradinaj ka thënë që ishim fare pranë marrëveshjes me zotin Veseli dhe zotin Thaçi për çështjen e presidentit. Unë nuk di çfarë t'i them kësaj përgjigje ose këtij konstatimi të zotit Haradinaj. Ne kemi qenë vazhdimsi në takimet e kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës dhe asnjëherë nuk na shton nga zoti Veseli që ka një dakordësi për të mbështetur kandidaturën e zotit Haradinaj. Natyrisht ne nuk e kemi marrë një përgjigje të saktë lidhur me këtë çështje dhe duke marrë parasysh që Partia Demokratike e Kosovës ditëve të fundit ka pasur njërën prej temave të rënda që kanë qenë edhe akta akuzat e gjykatës speciale, gjithë fokusi ynë ka qenë lidhur me zhvillimet politike cilat ka ndodhur lidhur me këtë proces dhe nuk e kemi diskutuar çështjen që ne duhet ndalim tek kandidatura e presidentit. Gjithmonë ne kemi parasysh që është njëra prej temave me interes nacional dhe njëra prej temave që meriton trajtuohet, por kemi pasur zhvillime të tjera, të cilat natyrisht pak e kanë zhvendosur dhe agjendën tonë politike, sepse fokusi ynë gjatë kësaj kohe ka qenë pothuajse në tërësi lidhur me zhvillime të cilat e kanë goditur Partinë Demokratike të Kosovës, e kanë goditur edhe vendin dhe institucionet e vendit. Ndërkohë, pse po mendoni që po e bën një deklarim të tillë zoti Haradinaj në këtë situatë kur dy
liderat, njëri lider aktual dhe tjetëri ish lider s'paku zyrtarisht i PDK-s, ndodhen në Hagë. Pse bëhen deklarimet tila? Mendoni, a shfrytëzohet rasti ta shuaj kushtimisht në jetën politike që të bëhen deklarimet tila? Nuk kisha me mendu ashtu, zotja Radina ka qenë vet personalisht pjesë një procesi ka shëndieshëm, a i ka qenë një proces të njëjtë në për cilin po kalojnë edhe disa prej figurave kryesore të ushtrisë lirimtare të Kosovës, por konsideroj që është vullnet i lirisë e cilit që të shpallë kandidaturën, natyrisht i mbetet pastaj zhvillimeve të forcave politike i mbetet, po e them prap, arritjes të një konsensus i më gjërë, sidomos për interesin e vendit, për interesin e qytetarëve të Republikës e Kosovës, e veçanërisht për të mbushur një hendek për një pozicion kaq të rëndësishëm, kur e kemi parasysh edhe betejën e ashpër që e kemi në raport me Serbinë dhe Kosovës i duhen që të ketë një stabilitet, institucione stabile të cilat i kanë munguar institucioneve të vendit këtyre viteve të fundit. Ndërkohë, zona Deliu Kodra do t'ju pyes për një çështje që u diskutua shumë sonte në pjesën e vonë të natës, e që ka të bëjë me flakron shalën, djalin Haxhi Shalës, i cili është emruar konsul në Pragë të Çekis, dhe u tha që spaku kështu interpretuan nga mediat që u hodh ajo mjegula e cila ishte vënë në natën, kur u vendos ndikimi për të dhënë votën Haxhi Shala për të krijuar qeverinë Hoti. Ishte prezant aty edhe Zoti Thaçi, ish prezidenti i vendit në fakt, ish lideri i PDK-s. Çka mendoni që mund të ketë ndodhur atë natë? Vërtet ishte bërë ky kompromis? Unë nuk dua lëshohem në konstatimet të tila, me që ju e dini që ne kemi një proces zgjedhor në komunën e Podujevës dhe gjatë gjithë ditës jemi në teren me strukturat unë atje, me gjithë deputetet dhe antarët e kryesisë. Nuk është ndonjë lajmë cilin e kam parë, dhe thotë nuk kam informacionet sakta se qëfar ka ndodhur, por ajo që dua të them sot është që përshë për një shumë që të respektuam procedurat dhe të mos ketë shkelje ligjore. Për një çështje të tillë, natyrisht duhet i drejtuani Ministrisë së Punëve të Jashtme për të parë nëse proceduralisht ky emrim ka ndodhur duke u respektuar baza ligjore. Për ne është shumë e rëndësishme që të mos ketë shkeljet ligjeve dhe natyrisht të respektuan bazat ligjore vetëm për Zotin Shala, por për secilin përfaqësues të kësaj shoqërie që merr një pozitë kaq të rëndësishme. Që ta sharrojmë për shikuesit, në fakt kemi bërë përpjekje të vazhdueshme që të komunikojmë edhe me Haxhi Shalën, edhe me djalin e tij Flakronin në këtë rast, por që biseda me ta ose kontakti me ta ka qenë krejtësisht i pamundur. Në anën tjetër si është në zonja Deliu, këto në prej aspektit të një deputeteje, u raportua që nuk ka asnjë ditë të vetme përvojë pune në çështje të diplomacisë. Zot Shala, është emëruar konsul në Pragë. Po e them, është çështje e cila duhet të diskutohet në institucione. E kuptosh me kjo pjesë, por si deputete, si më fatuese... Unë nuk kam informata për pozicionin, as ku ka qenë ma herët Zoti Shala, as ku ka qenë i punësuar, as nëse ka ndonjë përvoj pune, nuk e njoh. Ishte duke studiuar në Pragë. Nuk e njoh dhe nuk e kam asnjë informat në ajile për të, prandaj nuk mund të lëshohem në asnjë deklaratë pa e verifikuar, do të CV-në e tij, pa e pa aspektin ligjor dhe pa e pa nëse janë respektuar procedurat brenda institucioneve të Republikës së Kosovës. Për ne është e rëndësishme shumë që të respektohet baza ligjore dhe natyrisht që këto pozicione, cilat janë pozicione me peshë, e veç mas në këtë kohë, po e them, kur Kosova ka më shumë të nevojë që të ketë adresa të mira të përfaqësuesve të Republikës Kosovës në për ambasada, për një është të rëndësishëm shumë që këto figura të jenë figura kredibile, të cilat në ratë e pare mbrojnë interesin e Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të saj. E qartë, ndërkohë me që se jeni gëgja moti, ka vite që jeni në politikë, a bëhen pazare tila shpesh ndërmet subjekteve politike? Si a bëhen në fakt fillimisht? Tash, ju jeni vetë e vedishme që kemi pas dhëtët qëndrimet tila, ka pasur raste. Unë mendoj që është një integritetin e se cilit që të punoj në të mirën e institucioneve të Republikës Kosovës dhe të mos bëj shkelje ligjore. Ne kemi adresuar disa herë që për një është shumë rëndësishme që të respektuohet baza kushtetuese, baza ligjore dhe të jenë persona me kredibilitet të lartë. Po e them, kemi pasur disa herë diskutime në parlament për përfaqësuesit tonë të cilet e mbrojnë interesin e Republikës Kosovës në ambasada dhe për neve është etike që pozicioni tyre, integriteti, kapaciteti, por edhe përvoja tyre profesionale tjetë përvoja cila garanton
në ratë par profesionalizëm. Por ka pas emrat përfolur gjatë gjithë kohës, kushdo që ka qenë në qeveri, ka pasur lidhjet të tila familjare që janë emruar konsul ose ambasador ose në pozita tjera diplomatike. Po, natyrisht, ne e kemi një pjesë të përfaqësuesve. Edhe kur po dëkoja ka qenë? E kemi një pjesë të përfaqësuesve, po e them, gjithmonë aty ku respektohet ligjet dhe kushtetuta, aty ku nuk ka shkelje të procedurave, unë nuk mund t'ja minoj askujt hapësirën që të konkuroj për një pozicion, natyrisht nëse se cili person që aplikon në institucionet të tila e ka përvojën e duhur, e ka kredibilitetin, integritetin dhe përvojën profesionali që është jetike për pozicionet. Po thoni që s'ka gjithë keqe pse në këtë rast është djali Agjishalës, në rast se i ka pra po e them, duhet të adreson e pyetjen të zoti Shala dhe tek Ministria Punëve të Jashtme. Nuk kam ndonjë përgjigje, është një lajm që nuk e kam pa gjatë ditës. Mirë, për fond të kësaj interviste po flasim për kuvendin, ditëve të fundit ose javëve të fundit është ndryruar në një arenë për plasjesh ndërmjet deputetëve, në anën tjetër a keni vendosur ju, a do të ktheheni, do të votoni ligje, rezoluta që po sillen në kuvend? Në fakt, çfarë kemi pa gjatë këtyre seancave të fundit kanë qenë pamje për keqardhje, pamje e cilat më spaku i konvenoi një situatë të rënduar të pandemisë, një situatë të rënduar të qytetarëve të Republikës së Kosovës, të cilët më shumë ti presin zgjidhje nga përfaqësuesit e tyre. Kemi pa dy forca politike të cilat kanë qenë bashkë në pushtet, cilat kanë proklamuar një bashkëpunim, një qeveri të shpresës dhe çfarë kemi pa në kacafytjen e fundit kanë qenë tema për keqardhje, aq më tepër kur ne kemi pa diskutime të cilat janë lidhur me njërin prej çështjeve më të ndjeshme të shoqërisë kosovare, që është çështja e të pagjeturve. Kemi pa një diskutim të rënduar për një temë e cila na ka prek secilin. Personalisht kam ende familjar të rrezallës, cilët janë të pagjetur, kam shumë familje të cilat presin ende varet e hapura që t'i kthejmë familjarët e tyre dhe personalisht janë bje rënduar nga një gjuhë dhe nga një diskurs i tillë nga përfaqësues të qeverisë, të cilët janë të obliguar që të jenë pjesë e diskutimit dhe natyrisht të respektojnë ndjeshmërinë së secilit. Në parlament ka edhe deputetë të tillë, të cilët madje kanë përjetuar në lëkurën e tyre ngjarje kaq të rënduar, ku i ka shkuar, po e them, pamjes së parlamentit këtyre ditëve të fundit ka qenë pikrisht edhe një kacafytje që ndodhin mes, po e them, mes atyre të cilët kanë mashtruar me vullnetin e qytetarëve, me votën e qytetarëve të Republikës Kosovës. Nuk janë të vona këto zona Deliu Kodra, ka pas edhe më herët përplasjet ngjashme ndërmjet PDK-s dhe LDK-s, dhe ju keni qenë në koalicion. Ka qenë Gjavit Haliti me Arben Gashin, një përplasje që mbaj mend. Unë besoj që edhe zoti Gashi edhe zoti Haliti i kanë sqaruar secili, i kanë pa qëndrimet e tyre, i kanë pa deklarimet e tyre, të dy kanë sqaruar dhe kanë qartësuar këtë përplasje cila ka ndodhur në parlament, por as për këtë rast dhe as për as tjetër nuk mendoj që i shkojnë parlamentit natyrisht pamje të tilla, e aq më pak po e them një gjendje të rënduar, ne jemi gjatë gjithë kohës në teren dhe e kuptojmë shqetësimin e qytetarëve të Kosovës me një numër të rritur enorm të infektuarve me virusin me Covid, pastaj me gjendjen e rënduar të mishinje sociale, me një jo stabilitet institucionale politik, është më pakta dhe më skena më e mangët që do duaj që tjetë në pamjet e ekraneve, televizive dhe të shpërfaq figurën në një parlamenti cili është i obliguar që të punoj dhe të miratoj ligje dhe të kujdeset për votuesit e tyre, për shtetart dhe për kërkesat e tyre. E qartë, ndërkohë u kërkua dorëheqja e zëvendës kryeministrit Driton Selmanajt, a do të bashkohani ose a ju ka bashkuar PDK-ja një kërkeset të tila? A mendoni që duhet jap dorëheqje, zëvendës Selmanajt? Ne kemi thënë, edhe zoti Selmanaj, që në këtë rast nuk është vetëm zoti Selmanaj, është zëvendës kryeministri i Republikës Kosovës, duhet të respektoj plagën e rënduar të familjeve të cilat kanë përjetuar dhimbje, i kanë ende, po e them, varët e hapura dhe presin që këta familjarë t'ju kthehen, është njëra prej temave për cilën as ne si institucione dhe si pjesë e qeverisë kur ishim nuk kemi arritur që të bëjmë sa duhet, dhe është obligim i secilës parti politike, i secilit qytetar, person që të punoj dhe të angazhohet për çështjen e personave të pagjetur dhe asesi që të ketë një diskurs të rënduar. A ditë në parlament kemi diskutuar edhe për njërën prej çështjeve më të rënda që Serbia edhe në këtë rast, kur po zbuluan varrezat masive në çdo cep të Serbisë, po kujdeset që ministri jashtëm dhe vetë figura dhe personalitetet të larta dhe me ndikim në institucionet e Serbisë
të thuan, të flasin hapur që ky krim duhet të fshihet dhe mandje të akuzojnë ata të cilët po flasin hapur që në Serbi ekzistojnë variza tila. E aq më pak që një diskutim i tillë të ndodhë në Parlamentin e Republikës Kosovës nga një zavenc kryeministër, i cili më pakta që duhet bëj është që tjetë ofër dhe të angazhohet që të punoj edhe më shumë për këthimin e personave të pagjetur në Kosovë. Pas parasysh këtë situata, mendoni që duhet jap dorëheqje Driton Selmanaj? Unë mendoj që Driton Selmanaj duhet tjeti vedishëm dhe natyrisht duhet ta trajtoj me shumë seriozitet. Kam kërkuar publikisht që t'i kërkoj falje zonjës Bogujevci, dhe t'i kërkoj falje jo vetëm zonjës Bogujevci, por në emër të saj t'i kërkoj falje dhe shumë familjeve të cilat janë ndier të fyër, janë ndier të ofenduar dhe të prekur nga një deklarat e ti e pa matur, dhe natyrisht nëse kjo është më pakta që mund të ndodhë, po ashtu edhe pse jo dhe të largohet nga një pozicion, i kemi pasur raset tila, kur persona me përgjegjësi të lartë institucionale do të kanë lëshu rrugë për shkak të qëndrimeve cilat kanë qenë qëndrimet pa matura dhe cilat kanë cenuar rënd dhimbjen e madhe të familjeve kosovare. Në Kosovë janë goxha tralla këto rastet kur japin dorëheqje nga pozicione? Mendoj që duhet të jetë në moralin një politikani që të jetë i përgjegjshëm, karshi gjuhës, karshi komunikimit dhe më së shumti karshi dhimbjes së madhe që e kanë përjetuar dhe që e kanë ende shumë familje në Kosovë. Qartë. Faleminderit shumë, zona Blerta Deliu Kodra. Faleminderit shumë që ishit në studio. Ndërkohë, mbetet shihet se si e qysh do të bëhet, por që kryeministri i vendit Abdulla Hoti ka nisur përgatitjet për një pako të ri për krase për bizneset. Bëhet fjalë për 182 milion euro, derisa ligji për rimëkëmbjen ekonomike i ka gjasat minimale që të kalojnë në kuvendin e Kosovës. U deshën 7 tentime që t'i marë votat për leximin e pare, për të dytin e ka të pamundur të asiguroj kurumin, qoftë edhe në Komisionin për Bugjet. Por pavarësisht tyre të lasheve me numrat në kalimin e projektligjit për rimëkëmbje ekonomike, kryeqeveritari Abdulla Hoti po ndan para për zbutje të dëmeve pandemike. Ky kërkoj të martën nga antarët e Këshillit Kombëtar për Ekonomi dhe Investime që të hartojnë planin për pakun e dytë në vlerë 182 milion euro. Ky fond që parashihet të ndihmoj sektorit privat bën pjesë në bugjetin 2021, i cili pashtu varet nga votat e deputetve. Si që kemi punu deri me tash me komunitetin e biznesin, me odat, me shoqatat e ndryshme, do të ulemi bashkë që të dizajnojmë këto masa për këtë pako. Kjo ndim vjen pas pakos para prake 87 milionshe, nga cilat 60 milion u ndanë për bizneset. Veç kësaj, Hoti tregoi se do t'i marë parasysh rekomandimet e Bankës Qendrore të Kosovës lidhur me rimëkëmbjen ekonomike. Rishikimin edhe të regulative se nevojshme që nxjerr BÇK sa i përket klasifikimit të kredive, sa i përket përcaktimit të tarifave të ndryshme për shërbime që i ofrojnë bankat. Në këtë këshill, ku bëjmë pjesë institucione e oda ekonomike, kreu i qeverisë kërkoj që të bashkëpunohet edhe për një pako të re fiskale. Me krejt këto masa, ky pret që vitin ardhshëm dëmet ekonomike të mbulohen gati tërsisht. Ndërkohë, prezidenti i dorëhequr i Kosovës Hashim Thaçi ka gjasë që të nisë të gjykohet në gjykatën speciale në shtator të vitit të ardhshëm. Kërkesën për këtë afat të fillimit gjykimit të ishkrarve të UÇK-s e bëri zyra e prokurorit të specializuar edhe me shkrim të dhomat e specializuara. Sipas njoftimit të publikuar sot, mbrojtja duhet të përgatitet për gjykim brenda kësaj kohe. Ndërkohë, gjykatës i dhomave të specializuara, Nikola Gio, ka refuzuar kërkesën e mbrojtjes për lirimin me kusht të ishëprorit të lartë të UÇK-s Salim Mustafa. Në këtë refuzim, thuhet se Mustafa mund të përdor pozitën e tij brenda aparatit të sigurisë dhe inteligjencës në Kosovë për të ikur, ndërsa përmendet edhe mundësia që i njëjti t'i pengoj procedura duke ndërhyrë të viktimat apo dëshmitarët, ose që të kryej krime të mëtejme. E pikrish disa vendime të Thaçit, derisa ishte prezident, ende po kontestohen nga lëvizja vetëvendosje, veç se ankesat e këti subjekti politik mund edhe të shkojnë hoq, me qenë se gjykata kushtetuese, po i kthen përgjigjet goxha me vonesë. Ka gati 5 muaj që e ka dërguar pyetje në fundit nga 4 sësh në gjykatën kushtetuese, për lëvizjeve të vendosje tek tani e mori njërën përgjigje.
Bëhet fjalë për lëndën e parashtruar nga partia më e madhe opozitare, ku kushtetuese si kërkohej që të vlerëson kushtetueshmërinë e vendimit të presidentit Hashim Thaçi me 14 mars për shtyrjen e mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar komune në Podujev. Organi më i lartë juridik nxori këtë ditë akt gjykimin, por nuk është se e publikoi akoma të tërin. Aty konstatohet se arsyeja për të cilën është kontestuar vendimi i presidentit, pra shtyrja e zgjedhjeve në afat të pacaktuar, më nuk qëndron sepse data e votimeve është caktuar me 29 nëntor. Parashtruesi i lëndës thotë se janë thellë të zhgënjur me këtë akt gjykim që e pritet 150 ditë. Gjykata do duhet paktën të gjykonte dhe të tregonte nëse presidentët kanë mund të shtyjnë zgjedhjet pa afat. Kjo nuk ka ndodhur për fat të keq, prandaj edhe kjo rast mund të përsëritet edhe në të ardhmen. Presidenti tashmë të dorëheshur vetëvendosi i kishte dërguar edhe një lënd tjetër në gjykatë, kjo mbi pretendimet sa i theu kushtetutën, kur bëri thirrje të mos respektohen masat anti-Covid në kohën e qeverisë Albin Kurti. Dy lëndë tjera kanë të bëjnë me votat e deputetëve Haxhi Shala dhe Etem Arifi. I pari pati pranuar se e votoi qeverinë pasi këtë ja kërkoi Hashim Thaçi sa ishte president, ndërsa vota e të dytit kontestohet me që ai ishte dënuar me vendim të prerë gjykate. Vendimi duhet të konfirmojë që vota e ish deputetit Etem Arifi ka qenë vota paligjshme dhe si rjedhoi kjo qeveri nuk i ka marrë 61 vota dhe nuk ka ekzistuar asnjëherë qeveria Hoti. Por një njohës i punës së kuvendit thotë se pritjet në rastin e fundit janë të kota. Pavarësisht kur kuvendi ka marrë informatën për dënimin i cili është bërë plotfuqishëm, kjo nuk do të ndikojë në humbjen e mandatit të deputetit. Kështu që në presë gjykata të marrë një vendim përmes të cilit as nuk do të mohoj të drejtën e deputetit, pra mandatin e tij, dhe as nuk do të shpallë të pavlefshëm vendimin e kuvendit për zgjedhjen e qeverisë. Kushtetuesia mban seancë publike online për rastin e Etem Arifi me 20 orë. Aty janë ftuar palët që t'i paraqesin qëndrimet e tyre. Ndërkohë në Podujev po vazhdon fushata parazgjedhore për zgjedhjet komunale, për të tri partit kanë zgjedhur mënyrat ndryshme që t'i kërkojnë votat nga qytetarët. Në stacion gjen vetëm autobus, por jo edhe udhëtar. Andaj për ta kërkuar votën, kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të Podujevës futet në zyrën e përgjecve. Këto, Naim Fetahu, fillimisht dëgjon halle. Mungesat autobusve ka ma shumë se udhëtar ka ma pak. E më pas, nisë premtimet. Besoj që bashkë mund një dolë malet. Ani se izën e kërkoj shpejt, ajtë sa qëndroj, Fetahut i ra në sy gogjat e lashe për fundin e të cilave tha se ka plane. Në to, parashe edhe ultimin brënda qytetit. Të bëjmë funksional edhe trafikun urban që për Podujev nuk ka, dhe rëmëtani. Që ta zgjedhin kryetar, Fetahu ju kërkoj qytetarëve edhe në rrugë e lokale, teksa vizitoj tregun që ani pse ishte i zbrazët, dikush i doli të ankohet. 10 ditë e kjerë, parkiratën, qatë, lejtë, një thyje, në kanë një platyje, në kanë mojnë qatë. Ka hmesi ditës në teren, Fetahut ju bashkuan edhe dy deputet që endihmuan të shpërndaj fletushkat. Përveç për Nexhmi Rudarin që është aktualisht ushtrues zëtyre i kryetarit, këta nuk i kursyen akuzat as për kandidatin tjetër opozitar, Shpejtin Bulliqin. Është po ashtu kandidati i njëjtë që ka qenë deri dje në Lidhjen Demokratike të Kosovës, pos që ka veshur një gjaket tjetër të re. Më thonë, mendësia dhe mënyra e veprimit janë po ashtë të njëjta dhe do t'jenë po ashtë të njëjta. E ndryshe nga PDK, LDK dhe vetëvendosje të martën bën fushat pa media. Megjithatë, kjo e fundit u kujdes që në qendër, në një konferencë, ta zbardh një sondazh që nxjerr fituese. 26.8% të votave do të shkojnë për profesorin Shpejtin Bulliqi, kundrejt 42% për kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në fund është Sotimej Fetahu PDK-s me 11.2%. Zgjedhjet e parakoshme në Podujev e në Mitrovicën Veriore mbahen këtë diel. Do të flasim në vazhdim për mësimin online që po mbahet në Kosovë që aktualisht shfaqet në dy platforma, një zyrtare Ministrisë së Arsimit dhe tjetra po del që të jetë falso. Madje të kjo e fundit përveç video materialeve mësimore ka edhe të tjera cilat vinë kryesisht nga politika. Do të ndjekim këtë story, do të ketë vetëm pak marketing, më pas Vanesa me sportin.
Materialet për mësim në distancë, të quajtura e-mësimi, kohëve të fundit po gjendën në dy platforma në YouTube, por njëra nga ato është false dhe me autor të panjohur. Në të përveç videomaterialeve mësimore të prodhuara nga mësimdhënësit kosovar, ka edhe materiale tjera, kryesisht nga politika. Në të tilla hasi edhe Megi Demolli, teksa po kërkonte t'i gjente online mësimet për të bijen, që është në klasë të 4-të. Në atë link, përveç këtyre videove që janë postu, që si duket ka qenë user ilegal, ka pas edhe video tjera që nuk kanë pas të bëjnë me procesin mësimor, besoj që ato video mund gjindën ende, do të mjafton të shkruash në YouTube e mësimi dhe dalin mande ato video. E për platformën që nuk është zyrtarja e Ministrisë së Arsimit, drejtori i shkollës Dardania në Prishtinë, Isak Bregaj, po konsideron se është bërë nga përfitues të caktuar. Kemi vërtetë që janë dy platforma, e-mësimi sipas Ministrisë së Arsimit dhe një e-mësim tjetër që nuk e di ku që ka plasuar, ku mund me hyjnë nxënësat në atë faqe dhe mund të shohin lëmë nga politika, nga sporti, nga biznesi që janë të favorshme për nxënësit, sepse duke hyrë të shtjellën një sit në e-mësim, ai fillon hyjnë në faqe tjetër dhe hub kohë që nuk është në rregull. Dhe unë mendoj që këto do me gjetë kom ministri gjithësisht të shteti juon, do me gjetë kush i ka bërë atë faqe dhe me vëmendje ndaj atij personi, sepse zakonisht të gjithë punojnë për klikime. Në anën tjetër, mësimdhënësit po kërkojnë që Ministria e Arsimit të merret me këtë rast, sepse materialet e vëna në platformë nuk janë në dobi të nxënësve. Nuk është mirë fëmijët të ngarkohen me politikë. Ja, po jam prind e të rriturit, kështu që këta janë shumë të vajgjër më ngarku me një gjatë të tilë. E në Ministrinë e Arsimit nuk janë në dieni për ekzistencën e një platforme që po keq përdor materialet e saj. Madje nuk i kanë kthyer klanit përgjigje nëse do të ndërmarrin diçka për mbylljen e faqes false. Ndërkohë, kanali zyrtar, ku nxënësit mund të gjejnë materialet e tyre për mësim, ka qasje përmes web faqes së ministrisë. Miropafshim. Mirë, faleminderit shumë Vanesa. Në fakt, Majlinda Kalmendi ju paska bashkuar mbjelljes së 1.8 milion fidaneve, sa pritet që të ndodhin në vend, që të mbillen në fakt në vend gjatë këtyre ditëve, fushat, e cila si thënë Vanesa ka filluar gjatë ditës sotme. Ndërkohë do të vazhdojmë tutje dhe flasim për situatën e rënduar me pandeminë, e cila ka bërë që sërish klinikat e ÇKUK-s të vijnë në dispozicion të prekurve me koronavirus. Kapacitetet e tyre i kanë zgjeruar tashmë edhe spitalet rajonale. Ju kthyen sërish destinimit që u besua të jetë i përkohshëm. Katër klinika të qendrës kryesore spitalore të vendit janë rivënë në dispozicion për të prekurit me koronavirus, ndërsa edhe 5 të tjera u mobilizuan për herë të parë. Kështu, kras klinikës infektive, pulmologjis, asajt e mjekimit intenziv e anasizionit, si dhe asajt e pediatris, edhe 5 klinika brenda internos janë shëndruar në apsira për trajtimin e pacientve me COVID-19. Derisa që andra miksi sportive me 101 shtretër është në gatishmëri si pas nevojës. E gjithë ki mobilizim po del të jetë mëj madhë se gjatë verës kur vendi përbalej me fluks të madhë. Atë bot ishin 7 klinika që përbalëshin e luftën kundër virusit. E veç numri të klinikave, tash edhe numri pacientve është rritur dukshëm krahasuar me muajt e verës. Janë mbi 900 të hospitalizuar në kuadër të qendrës klinike universitare të Kosovës dhe të spitaleve të përgjithshme, e që paraqet numër të rritur krahasuar me muajin korrik dhe gusht, ku shifra më e lartë ishte diku në 625 pacientë hospitalizuar. Në këtë luftë janë të përfshira edhe spitalet rajonale, të cilat i kanë zgjeruar kapacitetet e tyre. Peja dhe Prizreni të dyja janë dy prej spitalet kuara rajonale me pacientët me COVID-19. Spitali i Prizrenit ka një infrastrukturë që mund të pranej numër edhe më të rritur, sepse është spitali që ka të zgjidhur edhe çështjen e oksigjenit të lëngshëm. Ndërkohë, Komiteti për menaxhimin e pandemisë në kuadër të shërbimit spitalor ka rekomanduar që çdo klinik jo COVID të bëjë përgatitjet prej 30% të kapaciteteve për të qenë gatishmëri për të prekurit në rast nevoje. Do të flasim tani për balonën gjigante e cila u vendos në hyrje të qytetit të Pejës me sloganin Mirë se vini në Pej, por që nuk pati jetë të gjatë. Kjo dhurat e cila ishte bërë vendit nga një pilot francez me qenë se u doqë. Nuk dihet tende nëse një veprim i tillë u bë qëllimshëm apo nga ndonjë efekt, por ajo që dihet është
se ngjyrat e saj kishin gjallur shumë debat me qenë se dikush pretendonte se ishin karakteristik e flamurit serb. U bësh shkrumb e hi. Balona e vendosur në hyrje të qytetit të Pejës nga francezi Gji Sankja u dosh mbrëmjen e SHN-s. Se kush e bëri këtë veprime si ndodhi që u dosh balona, ende as policia nuk ka detaje. Jemi duke punuar në drejtim, momentalisht nuk kemi asnjë dyshuar. Zyrtarisht nuk dihet as motivi, por kjo ndodhi pas reagimeve të disa qytetarve kundre ngjyrave të balonës. Si pas tyre, ngjyrat, kaltër, bardhë dhe kuq me logon e komunës së Pejës në mes, i ngjanin flamurit Jugoslav. Po i ngjan ngjyrave të flamurit Jugoslav. Propozim asamblesë komunale që të kërkoj urgjentisht nga kryetari i ekzekutivit të kësaj komune që ta largoj me njëherë këtë shëmti nga qyteti. Pos që duket keq, njëkohësisht edhe provokon e baltos ndjenjat njerëzore e kombëtare me ato ngjyra. Por këto po i mohon kryetari komunës së Pejës Gazmend Muhaxheri. Njerëzit kanë harru se ngjyra kaltër, bardhë dhe kuq është simboli lirisë, domethënë për kretë botën, janë simbolet e Francës, liri, barazi, vllazni. Tash s'po mund të besoj se kësaj poshtë kemi rast. Muhaxheri këtë ngjarje cilëson goxha të rënd, pasi piloti francez që ja dhuroi Pejës balonën u ndije i fyer me këtë veprim. Sot mëngjes e kem taku këtë pilotin, edhe e ka ndi vetën keq. Ndërsa qytetarët thonë se ngjyrat mund të mos u jenë përshtatur, por djegja nuk ishte opsion. Kan gabu, gabim tepër i madh, po tash nuk di. Nuk ka në atë pretekst ngjyrat e flamurit kanë janë përputhur me ngjyrat e flamurit francez. Se ajo kënë dhurate një piloti francez më duket, që e ka dhuru komunës, ajo veç e kena dëmtu imazhin tonë. Piloti francez e solli këtë balon, pak javë pas mbi Peje lëshoi një tjetër për vizitorët, për çka mori falenderime e lëvdata nga qytetarët. Ndërko, bëri fushat promovuese për Pejën edhe në mediet franceze. Kosova që nga sot ka nisur një fazë të re të prezantimit në përbot përmes diplomacisë kulturore. Për këtë qëllim, Ministra e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Meliza Haradinaj Stubla, dhe Ministra e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi, kanë nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi. Rita Ora, Dua Lipa e Gjudistja Melinda Kelmendi janë simbolikisht ambasadore të promovimit të vlerave kulturore e sportive të Kosovës në botë. Por që nga vitit 2021, ato dhe artist e sportist të tjerë do të mund të përfaqësojnë vetë lindjen edhe zyrtarisht të emruar si atashe kulturor. Kjo u bë mundur me nënshkrimin e një memorandumi në mes Ministrës së Punëve të Jashtme Meliza Haradinaj Stubla dhe Ministrës së Kulturës, Rinisë dhe Sportit Vlora Dumoshi. Përmes këtij veprimi të parë administrativ, u tha se do të promovohet kultura kosovare dhe do të paraqiten të arriturat e vendit në shtetet respektive. Përveç aktivitetit diplomatik dhe politik, tani do të kemi edhe përfaqësim kulturor. Shteti ynë po fiton çdo ditë me shtrin e përkrast pa shoq në rrugën e konsolidimit dhe prezencës së saj në botë, fal punës së paloqshme edhe të ambasadorëve tonë funksional, por edhe të ambasadorve tjerë cilët e bëjnë atë punë me patriotizëm dhe me dëshirë të vetë qytetare. Ndërkaq, Ministrja Dumoshi tregoi për mënyrën e përzgjedhjes së këtyre përfaqësuesve. Atashet kulturor do të emrohen figura eminente të kulturës dhe sportit që kanë për qëllim përfaqësimin e vendit tonë në misionet diplomatike të Republikës së Kosovës, duke u bazuar në synimin e përbashkët për fuqizimin diplomacisë kulturore dhe sportive. Ky memorandum u cilësua si një gur themel për themelimin e një strategjie të përbashkët kulturore. Në vazhdim do flasim për një punëtor shqiptar në sektorin e ndërtimtarisë në Gjermani, cili ka manitur të gjithë të pranishmit dhe jo vetëm, edhe ata që kanë ndjekur online. Me talentin e tij, gjatë kohës sa Gazmend Geci ishte duke punuar, ai gjeti një piano në vendin e punës dhe nisi të luajë në këtë instrument, duke i befasuar kështu që të gjithë. Do të ndjekim në vazhdim për pak çaste interpretimin e tij.
interpretim interesant i muzikës së këngëve shqipe, ndërkohë një këngëtare shqiptare me famë botërore, siç është Dua Lipa, është nominuar 6 herë për kategoritë albumi më i mirë i vitit, albumi më i mirë pop vokal, për regjistrimin e vitit, kënga e vitit, performanca më e mirë solo pop, si dhe bashkëpunimi më i mirë pop. Këto 6 nominime naturisht kanë gjallur emocion të jashtëzakonshëm tek vetë këngëtarja Dua Lipa, cilën e ka ndarë me ndjekësit e saj në Instagram. Në vazhdim do të ndjekim momentin kur ajo e kupton se është nominuar në 6 kategoritë ndryshme. You're fucking joking me. Oh my god, you were joking. Dhe këto nominime ishin naturisht për çmimet Grammy 2021, se e kam përshtypjen që nga lajmi mirë që kam marrë Dua Lipa e harrova edhe ta them se ku ishin të nominuara. Dhe po e përfundojmë kështu, si është më së miri nga këngëtarja jon, këtë edicion lajmesh ose edicion special, takuam sërish duke filluar nga ora 23. Faleminderit dhe natën e mirë.